Adhuruës të futbolit, panorës dhe mërzërë të hasit, ju përshëndesim dhe mirësën e ki hartë në këtë finalet të turneut, tradicional në futbol, java të shmurëve të hasit. Një duat të rritje për këtë një ekipe, dhe sa tani të të gjëmë një herë himin e tekit shqiptar, pasaj edhe të atë të Kosovë. Bështetet dhe përgrat nga kuvendi i komunës dhe prizvenit dhe ne këtu e kemi të pranishëm drejtorin e drejtorisë për kulturin i dhe sport Morina. Këtojmë drejtorin zotin Morina që ju paracitet me një fjallë rastu. Përmjerit Nazim, indëruar kryetore organizatës të veteranëve të luftës dhe ka hasë zotit Gjevdet Toqi, indëruar shefër parimi, ndjekës dhe adhuruës i futbolit, indëruar krye gjyqtar nga Liga Rajonale e Futbolit një herë, gjyqtar nga UEFA, zotit Bujar Selimaj, të ndëruar të gjithë jutë pranishëm, zonja dhe zotri se ka dhe vajzaj duke i paptur duke përqjellë e këtë turni, milioni që në emrin tim dhe në emrë të kryetore të komunës, prezidentit zotit Tota, i cili nuk gjindet në Kosovë, që uroj për këtë turni, ka që madhështor që organizohet për ndërë të javës të dëshmorëve të hasit. Onë si drejtari sportit dhe ne si komunë e Prizrenit, nuk kemi pasur se si mësë ambështjesin këtë turnej, tradicional të një më të vërtet ka qenë një turnej, shembulli më i mirë se si duhet luajtur futboll, dhe njëherë duhet të falenderojmë të gjitha ekipet pjesëmarrëse, anë këtë qytetet Kosovës që kanë qenë pranishëm, kurse dy ekipeve finaliste duhet të dëshirojmë shumë suksese, dhe këtë turnej, vitve në vijim do të organizojmë akoma më mirë. Gëzuar gjithve, falënderit për pjesëmarrje, urime dhe suksese. Falënderit, drejtor. Me qenë se ky turnej organizohet në kuadër të javës së dëshmorëve të hasit, e i pranishëm është edhe kryetari i organizatës së veteranëve të luftës së Fushës Parë të Kosovës, zoti Gjevdet Toqi, e ftojmë po ashtu për një fjalë rasti. Zoti Gjevdet Toqi, falë ju. Përshëndetje për të gjithë, përshëndetje në gjithë për Marina, përshëndetje është të përparen, përshëndetje dhe të bujarë, përshëndetje për të gjithë, përshëndetje për të ju ekipe,
Po jemi javën e dytë të turnirit, jo vetëm zgjuar në Has. Për mua si kryetor i Digs veteranëve të Dega Has, ishte privilegj që gjatë gjithë këtyre viteve të ketë një sport tamam siç edhe është jova të shmurë. Por ndërë më të mirë ishin arbitrat edhe ishte lëvizjes që qia një ndërlojtor më të disiplinuar sa i përket neve gjatë këtyre shikimeve. Por gjithsesi të gjithë lojtorët ishin të suksesshëm. Kështu që ju dëshiroj një gol fair, një gol ndeshme edhe ju uroj fitoren më të mirë. Respekt për të gjithë. Andrej, gjithë ka gati para fillimit të ti kësaj përballjeje finale, që të jetë më interesante dhe të njohim edhe me formacionin. Takohen pra Abazaj dhe Mishtore Besporti. Ekipi Abazaj ka këtë formacion, me numër 1, Dren Kasiqi, 4, Suleiman Limani, 5, Imran Dina, 8, Agron Lausha, 10, Kreshnik Kasiqi, 9, Karmen Kryziu, 11, Kërjani Ljazi dhe 6, Besim Bibisi. Në anë tjetër, Mishtore Besporti paraqitet me këtë formacion. Numër 1, Besnik Beçaj, me numër 4, Ardin Jupaj, 5, Besport Kasiqi, 6, Krenar Mazreku, 7, Ridin Trolli, 8, Ilir Morina, 9, Albert Muaremaj, 10, Burim Hajdara. Këtë takime të rejtojnë gjithëtarët Eduard Alijaj dhe Drem Skjera. Lojtarëve suksesaj përse juve, Arkim të Gjonsën. Thank you.
Mănâncă tuga. Yo, prove!
Bine, golin e Arben Kuleziut, rezultatin kushtohet në 2-1. Thank you.
Thank you.
Pasioni fundit Imran. Pasioni Imran përpara. Hey, back!
Hey!
Thank you.
pikërisht që si duhet falendëruar organizatorët e turneut, Desan Kaboshën e Atun, Isu Hodej, Kujtim Totaj, Karolin Osmanollaj dhe Her Totaj, që kanë pasë punë mjaftë të vështirë në organizimin e këtij turneu. Ndërkohë, gjithsesi, duhet falendëruar edhe ata që mbështeten këtë turne për kujtimor, që do t'jetë tradicional edhe në vazhdim, Piceria Venecia, Supermarket Genci, Gen Qoqaj, Mendit Osmanollaj, Restaurant Keti, Gjelil Hoqaj, Ndërmërën të kumore Dioni, Getuar Hoqaj, Cur Osmanollaj, Arben Osmanollaj, Bujar Cikaj, Osmanolli Oil, Qëndrim Qoqaj, Rushdyre Zbeqaj, Shqipron Osmanollaj, Gjelil Totaj, Keki Osmanollaj, Padil Hodaj, Sali Hoqaj, Egzon Osmanollaj, Din Qoqaj, Bujar Osmanollaj, Jemin Totaj, Mendim Qolaku, Piceria Berlini, Jehon Qoqaj, Pajtim Osmanollaj, Shamiri Net, Jutra Komerc, Ura Sofra, Fabrika Mielit Premium, Besori ShPK, Kemal Gegolaj, Infinite Films, Iliros Samahodaj, Autoshkolla Qoqaj, Misin Totaj, Eventi, Kreativ, Restoran Lisi dhe Soul Event Piran. Një falendërim për gjithë ta, po ashtu edhe Kuvendin e Komunës së Prizrenit, Drejtorinë për Kulturën dhe Sport, ndërsa kanë ndihmuar po ashtu edhe mediat, dhe fillimisht ftojmë përfaqësuesin e mediave, përfaqësuesin e televizionit të Prizrenit, ftojmë zotin Demir Demiraj, që të ndajë mirënjohjet për përfaqësuesin e televizionit të Prizrenit dhe për portalin Zeronisën. Julian Hoxha, kameramani i cili ka përsjell turneun, të gjitha ndeshjet, mirënjohje. Ftojmë zotin Besnik Brahaj të ndaj mirënjohje për policinë e Kosovës, me qëllë se s'po shohim këtu pjesëtarët e policisë Kosovësët, si dhe qoftë i përsilet kjo mirënjohje. Një përshëndetje për gjyqtarët e këtij turneu, se cilët e kanë përsjellë me mjaft përkushtim turneu në përgjithësi, ndërsa shtojmë shef për parimin që t'i ndajmë mirë njohit për gjyqtarët Eduard Alijaj dhe Dren Skeraj. Djalë shef për parimin të t'i ndajmë mirë njohit për dy gjyqtarët perspektivat e që do të shkojnë pas rrugëve të Bujar Selimajt, të kryetarit të tyre. Edhe Arbër Qoqaj, gjyqtari Arbër Qoqaj, gjithashtu. Ftojmë zotrin Brahim Morina të ndajë një mirënjohje apo kupën për ekipin më Fair Play. Dhe ky epitet i takon klubit të futbollit Pashtrikun nga Kruma. Ftojmë përfaqësuesin e klubit të futbollit Pashtrikun nga Kruma. Nuk janë përfaqësuesit nga Kruma, por do të përcillet kupa. Me që nuk janë të pranishëm përfaqësuesit e klubit të futbollit Pashtriku, atëherë kupën e merr shef për parimi. Një duart rrokitje për ekipin më Fair Play, që kjo kupë nga shefi do t'i për...
Ftojmë tani zotrin Naim Çenaj të ndaj mirënjohjen për futbolistin më të mirë të turneut. E ky epitetit i takon Arment Kryeziut nga klubi i futbollit Abazaj. Ftojmë zotrin Destan Kabashi të bëhet gati të ndaj mirënjohjen për portierin më të mirë. E portier më i mirë i këtij turneu shpallet Besnik Beçiraj i klubit të futbollit Beskurti, histori Beskurti. Ftojmë zotin Demir Demirit të ndaj një mirënjohje për lidhjen rajonale të futbollit të Prizrenit për vazhduesi i lidhës rajonale, zoti bashkëngume ishte këtu për sollin edhe këndeshje. Një mirënjohje për lidhjen rajonale të futbollit të Prizrenit që kanë mbështetur edhe me gjyqtar. Një mirënjohje edhe për gjyqtarin tonë, ndërkombëtar Bujar Selimajn, i cili me mjaft sukses po na përfaqëson në arenën ndërkombëtare në ndarjen e drejtësisë. Cele atun do t'ja ndaj, sepse edhe takohet shpeshherë në kusha futbollit. Shpizojmë rastin edhe një mirënjohje për kryetarin e lidhjes rajonale të futbollit të Prizrenit Mirsad Çellakun, e merë gjyqtari ndërkombëtar Bujar Selimaj dhe ja dërgon kryetarit të lidhjes rajonale të futbollit. Një mirënjohje për organizatorin e veteranëve të luftës të ushtrisë shëndetërore të Kosovës Degan Has. Naim Çenaj e ndon këtë mirënjohje. Ftojmë përfaqësuesin e OVL Degan Has. Ftojmë edhe disa mirënjohje, Naim Çenaj të marrë mirënjohjen. Ftojmë shehun.
Besnik Brahaj, ftohet zoti Besnik Brahaj për një mirënjohje. Ndon zoti Mehmet Osmanullaj. Ftojmë zotin Demir Demiraj, po ashtu të marrë një mirënjohje. Ftojmë në fund edhe Desan Kaboshen Latun, po ashtu të marrë një mirënjohje. Mirënjohje për zotin Enver Uzunaj. Përgatitet zoti Ibrahim Morina dhe Mehmet Osmanullaj. Mehmet Osmanullaj. Ftojmë zotin Isan Hodaj, në shtashtu. Ftojmë edhe zotrinë Bashki Malakun, portierin shumë vjeqar. Ftojmë edhe dy të premtarëve në emër Demiraj dhe Arif Çenaj. Ftohen ata dy zotrin të marrin mirënjohjet. Dhe kemi ardhur tani këtu në momentin më kulmor kur do t'i shpallim dy ekipet fituese fillimisht. Ftojmë zotin Xhepet Paçin, kryetarin e organizatës së veteranëve të luftës të UÇK-s, të vijë këtu për ta ndarë shpërblimin, pra kupën dhe shpërblimin e merituar për vendin e dytë. E është ky klubi i futbollit Abazaj, SBK nga Posishti. Ftojmë ekipin. Vinë futbolistët të pajisen me medalje, kupën dhe shpërblimin e merituar. Një duar trokitje i lutëm edhe për vendin e dytë për ekipin Abazaj SBK Postisht. Ftojmë futbolistin Liridon Zeqiraj ta marrë një mirënjohje për lehtarin më fair play të turneut. Liridon Zeqiraj, e përcjellim me Eduard Rëgjitje pra këtë futbolist. Ndërsa tani momenti kulmor
ftojmë drejtorin e drejtorisë për kulturën dhe sport të Kuvendit të Komunës së Prizrenit, profesor Adem Morinën, të vi këtu pranë nesh dhe të ndajë shpërblimet për ekipin fitues të këtij turneu. E ky ekip është ekipi miqtore Besforti. Ftojmë ekipin të sëpari kapitenin, pastaj me radhë të gjithë të vinë të marrin shpërblimet e merituara. Ja dhe momenti kur drejtori i drejtorisë për kulturën dhe sport i Kuvendit të Komunës së Prizrenit, zotja Adem Morina, do t'ja ndaj kupën kapitenit të ekipit miqtore Besforti, kupën fituese dhe shpërblimin e merituar prej 1000 eurove. Është një moment interesant, tani do të presim. Dhe ja kupa fituese e turneut për ekipin miqtore Besforti. Momenti kur të gjithë me duar trokitje do ta mbisin kupën. Urime, urime ekipit miqtore Besforti. Një atmosferë këndshme kjo. Me shpresë do të kenë suksese edhe në turne tjera ky ekip.